Det är med premiären Zero Pass television festina. Po. A vonolo. E kam një pyetje, rase përgjigje sakt kish problem nga emisioni Zero Pass. Pyetja që kam për sot dësht, a mundesh me na tregu tri shtete që filloi me shonjën F? 1 2 3 4 5 6 7. Përshëndetje, jam. Jena për emisionin 05 e kena një pytje shumë të letë nëse dhe në fiton që problem në basë market një se besero. A e di cili është barkodi i prodhime vendore? Valo me që di. Valo i të s'ko valo. Kalo mirë. Përshëndetje, jena për emisionin 05 e kena një pytje shumë të letë nëse përgjigje që fiton që problem për i sponsorit të në basë market. E pytje është, a e di cili është barkodi i prodhime vendore? Jo. Ti qatë më menu se kove të fundit i kena bojkotua të serve. Gjosh, të di gjosh një shka. Ka pens të re. Aja është dhe të serve? Sërvica. Po. Oh. Allo, e ka ma zoni në ka zoni. Hajde u bo. Për shëndetje, zëtni. Jena për emisionin 05, e kena një pytje për shtetartë, nëse për gjithë stak, pita është problem në bas market. A e di cilë është barkodi prodhime vendore? Jo. Po nuk i blej të kujat, pa. E këshyri ma dhe në Kosovë, se a këshyri kodin. Kalo mirë, s'na për emisionin 05, të kena një pytje për qëtëtartë. Nëse përgjithë një sak, më një më konë fitus të shpërblimit për i basë market 25 euro. Hajde, pa. Pytje është, a dini cilë është barkodi i prodhime vendore? Barkodi? Po vetë fundit, na i kena bëjtë të të rrimë të tjerë dhe barkodin e tënde. Po barkodin e prodhime tona? Ja, dhe si. Për telefon në vishit të të treshin të... Shna, shishallë, s'fitu në gudja. Fite. Përshëndetje qka? Jena për emisionin 05 dhe i kena në pytje për qytetarët nëse të përgjigje sak, mund është më konfitu se është përbdimit bas market. A e ditë cilë është barkodi i prodhime vendore? Jo, nuk e i. Përshëndetje qika, jena për emisionin 05 dhe kena një pytje për që të thotë, nëse përgjigje sakt, më është më ka fitu se shkutin në basë market. A e di cilë është barkodi i prodhime vendore? Jo. Që të doja tha? Zdian Alën. Përshëndetje, jena për emisionin 05. Veç e kam pytje shumë vetë, mas i e zoj besoj edhe bëdhejmë produkte shumë tonat vendore. A e di cilë është barkodi i produkte vendore? Në farë të një gjo. Ja përgjigje. Përshëndetje i ndërum, jena për emisionin 05 dhe kena një pytje për qytetarët, nëse veç për gjithë dhe stak, më nëshmë ka fitu si shpërgjimin për bas marketet. Hajde, pytje është, a e dhe cilë është barkodi i prodhime vendore? Jo, 800 do këtë është ndukë, 08. Jo, a jesë me sirë, po ju në 500. Valën si, na falë. Të gjohë, kalo mirë. Hajde, shumë lërë. Se moj? Musik, moj zemër. Se moj? Përshëndetje. Përshëndetje. Jena të emisionin 05. Edhe kemi një pytje për qytetarë të në rrasë të përgjit gjësak, më në shmu kam fitu si shpërbimi për i basë marketit 25 euro. Pytje është, a di barkodin e prodhime vendore? Barkodi i prodhime vendore. Në duke që është 300 au jetë. Faleminderit shumë, është të gjithja e sakë, kështë të që dhe jetë në tukë. Faleminderit. Bas market? Te? Ku që ndrana e? Ka shumë pika këmë të rizaj, kështë që nga të shkonë të anë në pikën ma të afert, edhe mund është me marë problemin për njësë të se. Po, pa problem, ta shkrej. Faleminderit. Shumë faleminderit. Përshëndetje, si e... E kam një pytje shumë të letë. Po, po, hajde, vazhdo. Tri shtete që filloj me shonja F. Ferizoj. Shtete? Përshëndetje, si e në animit. Jemi për emisionin 05, televizionin festin. Se jena të pa përgatit kështu...
I ndërum, ti je? Ismet Sejdiu, nga flotit e nësë mëllgjerve. Zotre Ismet, e kom një pytje, në rase për gjithesat kish problem. Pytja që kam përsoat dësht, a mund është me nëjnumru tre shtetet që fillojnë me shonjën fë? Fë, Franca, një. Finlanda, dë. Edhe... E, njësë pun kujtuot, pa. Sot kujtuot. Ja, nuk mëj me tani mu se është shumë shkurt. Da, edhe... Shumë kujtuot. Okay, shumë falim deri që nële, ishte knaci. Ska problem, kështë do të mirë. Për shëndetja, si je e mirë. Po, jemi za tjetë asë shene. Mi falim deri, te je. Kolani? Te je. Emri? Emri Ahmet. Zotri Ahmet, e kom një pytje, në rase përgjigje sajt kish problem 25 euro në Bas Market. Pytja që kam përsa dësht, a mon është me nëjtë tregu 3 shtetet që filloj me shu një fë? Franca. Një. Fiji. Dë. Edhe qaj. Nuk ishëm ko. Ja, oke. Okay. Franca, Fiji, edhe... Po, oh. No. Sot kujtohet? Ash, o, nërmen, shumë një, po. Fe... E, udesa, fe... Jo. I ndërum, ishte knatësi që unë olje, falendere shumë. Jo, re shëndet o shumë patë. Gjithashtë, për shëndetja, se në animi? Mirë, jo, se në. Falendere, ti jemi për emisionin 05, televizionin Festina. Po. Apo në olje, e kam një pytje, në rrasë se, përgjigje sartë, kishë problem, nga emisionin 05. Pyta që kam përsa dësht, a mon është me nëjtë tregu tri shtetet që filloj me shonjën fë? Me fë? Po. Finlanda? Një. Filipinja? Dë. Edhe... Edhe një. Edhe një, edhe një Filipinja. Franca. Franca, indërum, je fitu si një shpërblimin nga mobleria Vladi. Një set tavolinash. Tash, i kam disa pytje. Prej nga je? Prej podujeve. Po. A je shiku se emisionin 05, a ke rastis me nga për cilë? Ka herë, jo shpesh. Ja, po. Pse je sënë të rizaj? Dola mu shëtit. Po, me familje, jo në më pushim. Në pushim? Po. Prej, ku ke ordë? Unë punoj në Gjermani. Gjermani? Po. Me qka më erësh? Me... Qka puna në dje? Me makinat fitnessit. Me makina fitnessit, si po jetësin punët? Mirë. A ke mendu me hop biznes këtu në Kosovë apo diçka? Jo, jo. Ndo një fitness? Jo, jo, jo. Je i fokusun veç në Gjermani? Pa, Gjermani dhe në Kosovë, pa. Gjermani në Kosovë? Pa. A ke me hop biznes në Kosovë, anajse? Ja, ja, biznes, ja. Okej, okay. Ndërëm, falendire shumë që unë ole, tashë mbro pa kameras të morëm një kontakt edhe shkën të mobleria Vlode e merë një set avullinash. Faleminderit shumë. Përshëndetje, si jeni ani mirë? Mirë. Ti je? Anesa. Anesa, e kam një pytje, në rrasë se përgjigje sa kish problem. A mon është me nga nëmru tri shtetet që filloj me shonjën fë? Franca, Finlanda, edhe... Uj, Lil, me fë! Edhe... Uj, qigës? Filipinja, me PH, është përshëndetje. Anesa, je fitu se një shpërblimin nga mobleria Vladi. Këtë jo përjopim dy shpërblimin nga mobleria Vladi. Nga kjo moment, mund është me shku me marrë një shpërblim një set avullinash në magistrale në Ferizaj Prishtinë mobleria Vladi. Falimdire shumë që banë e pjesë e emisionit. Falimdire të fashto. Përshëndetje djemë. Jena pre emisionin 05, edhe kemi artën qëtet në vitis për mi u pytë. Rreth një pytje, ku mundi mu kon fitu stana të shpërblimit që ofrojmë ne? E pytja është, a i din tre flamoj që e kanë gjyrën kaltër të verdh edhe të bardhën ta? Kaltër të verdh? Edhe të bardhën. Edhe të bardhën. Përvjes jo. Ti qasë njësë për të fitu? Jo, për momentin asë njëma. Falënderet. Për shëndetje, jena për emisionin 05 edhe i kena një pytje që nëse e të lanë, më nëshmu kanë fitu si shpërblimit. A i ditë tre shtetet që kanë gjyrën e flamurit me të bardhë, verdhë edhe të kaltër? Me të bardhë, me të verdhë edhe të kaltër. Kosova, Norvegjia kujtoj, Agaboa, atër mjën keqë. Dere që shëfis e emisionit, kalë mirë. Për shëndetje zoj, jena për emisionin 05 edhe i kemi një pytje për qëtëtartë, nëse përgjigjër sak, më nëshmu kanë fitu se e shpërdlimit në Bas Market. A i ditë tre flamoj të shteteve të cilët e kanë gjyrën me të bardë, verdhe dhe të kaltërt?
Dhe barët vjetët ka flamuri i Kosovës? Një, po, edhe dhe tjerë. Dhe verë dhe të kartë të kote i Suedijës? A më të bordën se ka. A, të bordën ju se ka. Përshëndetje që shëfise, okay, si unë kalë mirë. Përshëndetje ndërëm, jena për emisionin 05. E kena një pytje shumë të letë dhe më një më ka fitus. Ok, falim dhere që ndalja. Kena një pytje që nëse e qëlloj, më nëshë më ka fitus. E pytje është, a i ditë tre shtete që kanë gjyre në flamurit të bardë, dverdë dhe të kaltërën të? Bardë, dverdë, të kaltërët. Jënë disa, më këmë duhen të rapit. Që i kanë qëtë në gjyre në flamur, a të që kanë të trijat? Të trijat, më një flamur. Ja, nuk. Asë një nuk e di. Bardë, dverdë, të kaltërët. E verdha është fjolla... Gjyra verdhë, gjyra bora, gjyra kartë dverdha... janë në flamur, ta është gjyra që shë janë... Se nga trojnë kanë njerë dverdhat. Ja. Po janë, do me sa të tre gjyrat me një flamur, disa janë ja, shtetet e Evropës, disa janë të Amerikës. Nuk këmë kujtojt asë një flamur, në e më gjyra, asë një. Kej fa ndërës që ishe pjesë emisionit. E shëndetje, qika. Jena për emisionin 05 edhe i kena një pytje për qytetarë që nëse përgjigjen sak, mund në më ka fitus të shpërblimit. Pytja është ajde, tri shtete, flamujtet të cilve e kanë gjyrën e bardë, verë dhe të kaltërt në të? Kosovës. Tjera? Jena e disa tjera. Dy për më do në dy tjera. Së më kujtonë. Falim deret. Pytja është shumë e letë. Okej. Okay. Tri shtete, flamujtet e cilve e kanë gjyrën e bardë, verë dhe të kaltërt në të? Jënë disa shtete, që flamuri të në është prej qëtën tri ngjyra. E mu përndohen tri shtete, me mi përmenë. E cilat gjyra të vënjerë? E barda, e kaltërt edhe e verë. Më ke ngushtu. Shumë e lejtë ka kom pytja. Po veç edhe... Shumë e lejtë. Po, po veç edhe... Një avele të uma. Një qas një sot fitota. E kaltërt, e bardë, edhe e verë. O, vret kesha një mu. Hajë, vështë të shkrujt. Një qasë, një shtetë sot kujtota? Ja. Kosova është një. Kështu thomë, puf! Falim dhe i mikrofonit. Falim dhe i mikrofonit. Kalim mirë. Përshëndetje. Jena për emisionit 05. Shumë shpejt e këna një pytje. Valoj në falë. A i ditë tre shtete flamurte të cilë e kanë gjyrë në bardë, dverë dhe të kaltërn të? Dverë? Bardë dhe të kaltërn të. Dverë dhe bardë kaltër? Vallahe. Asë një shtetë s'pë kujtojtë? S'pë më kujtojtë për momentin, falja. Okay, përshëndetje që ishe fisë emisionin. Përshëndetje, zëtni. Përshëndetje, përshëndetje. Jena për emisionin 05, televizionin Festina, dhe kemi një pytje për qytetarë që nëse përgjigje është sak, më nëshmë ka fitur si shpërblimit të emisionit tonë. Pytja është tre shtete, flamujtet të cilët e kanë gjyrën të bardë, verë dhe të kaltër në të. Po mundona. Po fillojmë me... Janë disa. Po mu po më duan tre. Tre. Atër tre besoj do t'i gjej. Argentina, Kosova, është edhe Bosnia. Jënë sakta. Sakta. Po, falimderi shumë. Je fitu si shpërblimi tonë në Bas Market, kështë që kemi arë me neve dhe kemi me shpun në Bas Market. Sukcese. Falimderi shumë e prej teja. Përshëndetje. Si je, Ajmir? Përshëndetje, jo, Ajmir. Mirë falimderit. Jo jene? Sëdame një. Ndërume, jemi pre emisionin 05, televizionin Festina, e kemi një sfidë për sot. Sfida që kemi për sot dështë, por fillim e shpët pësë, so pun pa me ndonë që më nëshme i bo? Po, i bo një 30. 30? Ok, në regull, nëse i bo në 30, mbi 25 e ke kusht për me i bo. Mandej, do me thonë, nëse i bo 26 emisionin 05, në bashkëpunim me Bas Market ju jep 25 euro, 26 nga 1 euro për se cilën pumpë. Apo më kuptan? Do me thonë, 25 deri në 49 të paguën nga 1 euro. Sa do që i ke? Apo e provojmë? E provojmë. Ok, në regull. Vazhdo. Blini vo gjiron? Qëtu? 24 nuk e merë asë një cent, 25 i merë 25 euro, 26 e deri në 29 i merë 29 euro. Janë isëm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40, i ndërum, pa ndërët, a e lodhë. I bënë e 40. I bënë e 40, edhe pse thavish 30, po dhe me thonë e ki kalu ato që e ke mendu që i bënë. Vesh merë frymë, edhe shkujmë me Gold VIP Taxi dere në Bas Market. Je fitu si 40 euro në Bas Market. Faleminderit. Përshëndetje. Mirë, faleminderit, ju sjeni. Si quheni? Rinar Demiri. Rinar, e kemi një sfidë. Në rast se kalon sfidën, kish problem nga Bas Market. A mendon se mundesh me i bë mbi 25 pumpa? Kishim ish tash. E kishim. Okej, në rregull, vetëm ta sqaroj lojën. Në rast se i bën në 25, nuk e merr shpërblem. Nuk merr shpërblem. Në rast se i bën 25 e më shumë, atë deri në 49, atëherë kish problem nga Bas Market nga 1 euro pumpën. Edhe shkoj me Gold VIP Taxi drejt në Bas Market, merr çka do në vlerë prej shumës që fiton. Apo fillojmë? Filla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, mos e mundo më shumë, 32. Inderum e kaluve sfidën me sukses. Je fitu si 32 eurove në Bas Market. Kujtu shumë momentalisht? Tash kështu shku me lutë me një shak. Me lutë me një shak. Por, para se me shku me lutë me një shak, ti kemi ardhë me neve edhe me Gold VIP Taxi do shkujmë drejt në Bas Market. A ndi që të përbomi? Po. A mund është me nga të regu prej nga je? Kujtë e vija? Po. Pi vitinës. Prej vitis? Por pse je sënë Ferizaj? Këmë marrë për pushim se i Zvicës jam, do do zonë. Jeta në Zvicër? Po, erdhan pushim dyjovë. Dyjovë. Qysh po kalon në Kosovë? Shumë mirë, ty be. Sa vjeç je? Jam 14 vjetë. 14 vjetë, a je në shkollë atje? Po, atje jam shkollë. Qysh po shkuj studimet? Ketë mirë, ty be, ndot atë mirë. Ketë mirë. Ketë mirë. Në Kosovë qysh po dogat? Je pushim dyjovë, apo të mjaftojnë këto dyjovë? Dyjovë. Bile pak. Pak. Apo ki komi i taku familjarë të krejtë? Këti këmë po njerë, full dojtë e njerëzi. Apo? Tani isha dhe pak. Edhe 4 dit i kam. Edhe 4 dit? Ok, në regull. Fajnë dire shumë. Ta shkojmë në Bas Market. Përshëndetje djemë. Jena për emisionin 05. Ani, hajde edhe te i bëm bilet të, po nëse bot tjesë e sfidet. Jena për emisionin 05, edhe kena artë në Lipjan për me ja u bo një sfid, e nëse kallë me sukses, më shmë kanë fitus në Bas Market. Sfida është, kemi fry 5 balona dhe mi lidhë për 1 minut. Për so? Për 1 minut. Po, pa shë zutë. A dhe me pranu si sfid, me provu. A ta provaj dhe di? Hajde si di, hëtë. Si dihet, më nesh, unë e provova, po s'mujt a prejtojve. Hajde, meri 5 balona. Hajde një ma, më bje. Meri 5 balona. Ca është rëbën i te, fo? 1, 2, 3. Pes. Okej, veç më do të me lëshua dhe mu e kohën. E, që stani, sholla si që më prima. Hajde. 3, 2, 1, shkojnë. Ja, smoj. Ja, provoset, ja, që shto më njerë mu dërzua. Smoj, më falj. Hajde, u bo. Falinderit që shë pjesë bile emisionin. U bo. Falinderit, kalio mirë. Përshëndetje. Jena për emisionin 05, edhe kemi një sfid. Përshëndetje, pse? Jo, falinderit. Përshëndetje. Jena për emisionin 05. Ja. Përshëndetje djem. Faleminderit shumë. Se kena një sfidë shumë të lehtë, kemi fry 5 balona për 1 minutë. Edhe? Edhe fitosh për blim prej Bas Marketit 25 euro. Hajde 3 balona për 1 minutë.
O burra. Kur gjusë është? Më lanën vetë shukë. O hajtë shukë, si pas ke shukë shukë. Po shukë vetë une. Si pas ke shukë është një kofë. Në sada, po më një më mirë. Hajda, me provon. A, e thjeshtë. Vëqë thjeshtë nuk është. Meri 5 balona. E so mi fri këtu? 5, i fri një u bashkë dvogës si pranë, e shtu i bashkë bashkë se, për ashtë. 5, a janë që të 5? A, kaj. Viste, shoj kohë, një minut i kinë kohë. Viste, shoj. 3, 2, ne, shkojmë. Një. Kemi lidhë. Po, ja, qysh këto. Ja, fri. Fret, hajde, se kur gjosë është. Që, mon është. Hajde, provo që tjetëri. Ja, se po në lirë këtë. So, brunis. 30 sekunda. Një balër. Hajde, provo, provo, provo. Hajde, mirësat, moj, mirësat. Hajde, une, moj. Edhe pak, edhe pak. Qa është? Sra banan gjysha, vim si të vogët. Ha? Sra banan kje... Një unë sa banan. O, djonë, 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 O, mu i gajra dhe. A, u kërri nga të. Iko, tri, co, pa. Tri. Rekord, më shumë tuj që kom të rekord. A me frinë atë shta? U bo një minut. A ne falim deri që pjesë e emisionet. Në përra që janë të shpjesë, në s'kina kam... Për shëndë e ti djemë. Jena për emisionin 05. Edhe i kena një sfit për juve qytetarë me këtë në Lipjan, që nëse kalë me sukses, fiton shpërblim në Bas Market. E sfida është me i fri 5 balona brenda një minute. Mon është A e përëvanin? Ja, besë kështë. Mon është rrëqë, që zdo në heqë. Këtë gjërat është. Jo, besë së rrëqë. Hajde, a përëvanin. Ti e për i më mirë, e më Ti bëni tefë, më tefë. Hajde, zgjedi 5 balona edhe. Meri 5 balona. E në këtë njëjtë? Njëjtë, njëjtë. Për mi fry, bashkëri dvogël, dvogël, zbën milion. Po ti meri 5 edhe ta na e shohëm, sa po mon. 25 euro në Bas Market. A me qëto mua? Edhe? E nëse së mu jam rrani? Jo, veç palendrojmë që e kom pjesë emisionit. Hajde, të startojmë kohën 3, 2, ne, shkojmë. Jo, jo, që ka të vogull ju? Kësë së spideq? Që ka, që aman? Mi lidha? Po. Ja, do të mi lidhë. Qëfar së spide kjo? Pëse në ishte u veç të? Ja, ja, më fillim thash, mi fry, mi lidhë. Një minut ko. 20 sekunda shkun. Se pa i lidhë qysh, aja veç mi fry. Ku me ditë sa mu i mi fry. Ja, të zhë. Ja, ja, hajde. Të shohë në bëllë sopi bën. Mi fry ka lajë, mi një. Hajde edhe 10 sekunda. Ja, ja, s'po problem është. Se? Po s'po problem. Shkëm shumë e po për 10 sekunda. Okej. Okay. Okay. Falem dhe juve. Falem ndërës shumë edhe ju që bëtë pjesë e emisionit. Që tash, i marëm. Përshëndetje, jena për emisionin 05. Edhe kemi një svit për qytetarë të në Lipjan. Që nëse e ka lënë, mund është më konfitu si shpërblimi nga Bas Market 25 euro. Qo, super. Një minut i kinë dispozicion, me i fry 5 balona edhe me i lidhë. Një sekund, ja. Një minut. Një minut. Unë e provova dy po pitoj ve smusha. Hajde, i fry, bashkë më dhajnë ju, veç hajde e provojna. Sot supa të? 5 supa, veç më vynë me lëshu kohën. 3, 4, 5, që sot qëto e lona. Hajde, u bu. Hajde, lëshojmë kohën. 3, 2, ne, shkojmë. Moj të na i gjujnë. Një zëtë sekunda shkun. Ja, ja, do të edhe mi lidhë. Hajde, super tonë, super tonë, hajde. Fry, fry. Jo që ka së vogër, jo edhe pak. Ja, ja, edhe pak. Voloj, sta pranoj qëto. Qashtë? Edhe 20 sekunda i kanë metë. Edhe 2 i ko. Se qashtë të dvogëllë, së është ferë milion.
Jo, ta pranoj valoj, jo. Edhe një, kina valoj. Edhe një, dë sekunda. Jo, krikoa. Prane, për një minut, asion është të sekqyre, që? Haj, për 5-6 sekunda, sekqyrem, për pranojmë. Je fitu si shpëblimi për i bas marketit 25 euro, dhe kina me shku na te pika në bas, dhe kime zë qa dush për 25 euro. Hajde, okej. Hajde, faleminderit shumë.